Shabani, po, se pashi pati ndërhyrje tek pjesa e deputetëve, se Albi mendon që jo të gjithë shkojnë tek ajo çfarë mund kërkojë kryeministri. Zoti Gjunga thot me drejtë që mund ketë në një lëvizje aty brënda majorancës PS-s, por në këgjëm faktin që majoranca e PS-s të mirë zgjeruar, sepse është bashkuar dhe rithemelimi. Kështu që në këtë pik, si është bashkuar? Ka kollajt, si është bashkuar? Ka janë bashkë, janë një grup parlamentar. Rithemelimi dhe PS-ja janë një grup parlamentar. Do të thonë, është alianca anti-SPAK, alianca kundër drejtësisë, dhe këtë e pam me provë. Pra, përveç cirkut që luhet në parlament, kur vjen puna tek votimi, ata praktikisht votuan për amnistin penale, e cila fali zyrtarisht, si pas të dhënave të SPAK-ut, 100 njerës, të cilët SPAK-u i kishte hetuar, i kishte quar për gjykim, GJKO-ja i kishte dënuar. Dhe këta njerëz që ta kemi parasysh për çfarë janë dënuar për korrupsion, janë dënuar për vjedhjen e zgjedhjeve. Pra njerëz të cilët i kanë vjedh votat PD-s, njerëz të cilët kanë vjedh lekët e qytetarëve të Shqipërisë, janë falur nga majoranca e re. PS rithemelim. Kështu që në këtë pikë unë besoj që ky ka qenë vetëm hapi i parë, testi i parë, prova e parë. Por, edhe ti mendon Shabani si Albi që është një test që Rama po bën me tijet, me ndërkombëtarët për paragimet? Ai po ecën përpara, se do ta lënë apo jo është tema diskutim, por alianca anti-SPAK po ecën përpara. Dhe këtu këta i bashkon e njëjta gjë. I bashkon frika nga SPAK-u, sepse i bashkon fakti që na kanë vjedhur. Dhe këtu nuk është më konspiracion. Ne kemi parë që Edi Rama betonizoi Tiranën kur Sali Berisha ishte kryeministër. Por dhe kundërta, kur Edi Rama ka qenë kryeministër, familja e Sali Berishës ka betonizuar Tiranën, ka marrë leje ndërtimi, ka ndërtuar pallate, ka ndërtuar kulla, të cilë një pjesë e cilës janë sekuestruar sot nga SPAK-u. Pra praktikisht këta njerëz kanë bërë biznes. Kanë pasuruar njëri tjetrin, kanë futur duart në buxhetin e shtetit, sot e kanë ardhur kur paguajnë. Kështu që në këtë pikë janë bashkë ata se kanë njërin hall. Po për te, dhe prandaj këtu garancia nuk është parlamenti fatkesisht. Këtu garancia është reagimi i shoqërisë shqiptare dhe reagimi i komunitetit ndërkombëtar. Çfarë duhet më shumë komunitet ndërkombëtar? Por ata janë shumë të qartë. Çfarë mund bëjmë më shumë komunitet ndërkombëtar me që the? Shabani, çfarë mund bëjmë më shumë komunitet ndërkombëtar me që the që duhet reagimi i komunitetit ndërkombëtar? Çfarë duhet bëjmë më ata? Mund vi diplomatizatë në Shqipërinë. Kanë instrumente diplomatik, kanë instrumente sankcione ekonomike, kanë edhe sankcione tjera pasaj, po unë shpresoj që të mos shkojë deri aty. Pra unë shpresoj që reagimi diplomatik nga njëra anë, komunikimi me opinionin publik dhe presioni publik nga ana tjetër, të japë një rezultat pa që nevoja për shkuar të sankcionet e tjera, se cilat në historinë e vendeve që janë izoluar, apo qoftë Shqipëria, ku që u izoluam pas Luftës së dytë botërore, nga sankcionet e vendeve tjera, nuk vuhen më vetëm nga elitat politike, po vuhen edhe nga qytetarët shqiptarë. Që shpresoj të shkohet atje. Okay. Megjithatë, reforma në drejtësi është votuar dhe sot po e shohim që është votuar kundër vullnetit të tyre. Pra, kjo dihet. Njerëz si Ilir Meta, të cilët sot e kanë nxjerr, e kanë derdhur gjithë bardhakun e tyre kundër SPAK-ut, në fakt në atë kohë kanë votuar pro SPAK-ut. Pra kanë votuar pro reformën e drejtësisë. E kanë mbështetur reformën e drejtësisë. Sali Berisha po ashtu. Pra praktikisht ta njerëz nuk e kanë dashur reformën e drejtësisë, po janë detyruar ta votojnë. Okay. E njëjta gjë besoj që do ndodhet tani.